Përshëndetje dhe nga unë të nderuar shikues, dhe me që jemi në prag të sezonit të dimrit, gjithmonë ngritën shqetësime se si do ta kemi furnizimin me energji elektrike, cilën shumë nga ne e përdorin si burim primar të ngrohjes, normalisht në mungesë të alternativave të tjera. Pikërisht për këtë dhe për faktin se sot energjia elektrike është oksigjeni i mbajtjes në jetë të një ekonomie, ka iniciativa të ndryshme, siç është Green Festival, që si objektiv ka promovimin e bizneseve në fushën e energjisë solare, atë eficiente dhe të riciklimit. Për të biseduar rreth këtij festivali, i cili është festivali 4 që edicioni 4 në fakt që po realizohet, me mua në studio janë Tanita Zhube, është koordinatore për media Green Festival. Mirë se erdhe, Tanita. Mirë që ju gjeta, faleminderit shumë për ftesën e juaj. Kemi po ashtu Habib Mekollesh, pjesëmarrës i festivalit. Mirë se erdhe. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Atëherë Tanita, unë thash edhe në prezantim, është edicioni 4 i Green Festivalit, i cili do të organizohet javën që vjen, por që ne kemi paraprit për të marrë informacione më shumë se çfarë është. Në fakt do të bëhet me 30 dhe 31 tetor në sallën 1 tetori në Prishtinë. Na tregon sa ka pas interesim dhe është përmbyll, është mbyll do të konkurimi, apo ka ende kohë ku pjesëmarrësit mund të vinë dhe të shpalosin dhe të konkurrojnë me idetë e tyre? Po, ky është edicioni i 4, radhaze që po bëhet i festivalit të Gjelbërt. Kisha me cek që festivali i Gjelbërt është iniciativë që ka filluar prej projektit USAID Empower, ndërsa prej këtij viti implementuesi i këtij projekti do të jetë klubi i produsëve të Kosovës. Vjet kemi qenë bashkë organizator, ndërsa prej këtij viti klubi do ta merr përsipër organizimin e festivalit. Festivali si vjet është edicioni 4 i cili mbledh mbi 45 kompani, të cilat janë pjesë e festivalit. Fatkeqësisht tash aplikimi për me qenë pjesë e festivalit është mbyllur, për shkak që përgatitjet veç kanë përfunduar dhe festivali po fillon në javën që po vjen, mbahet me datën 1 dhe 2 ditë mërkurë dhe ajtë në sallën 1 tetori. Janë mbi 40 kompani. 1 dhe 2 apo 30 dhe 31 tetor? 30 dhe 31 tetor. Që mos ta përzim si informacion sepse vjen shumë keq. Me datën 30 dhe 31 tetor në sallën 1 tetori. Në festival si thash janë mbi 45 kompani, të cilat e përfshin sektorin e Gjelbërt në Kosovë. Sektori i Gjelbërt përfshin kompani të cilat merren me riciklim, kompani që janë të përfshirë në energjinë e ripërtrishme edhe kompani që janë të përfshirë në energjinë eficiente. Këtë vit, për dallim prej viteve tjera, risi në festival do të jetë edhe pjesëmarrja e kompanive ndërtimore, të cilat për herë të parë në kuadër të eficiencës do të hyjnë si pjesë e panairit. Do shta isha ndalë me spjegu krejt konceptin e festivalit pika të shkurta. Festivali ndohet me ashtu dhe objektivin dhe qëllimin, sepse është edicioni 4 dhe gjithmonë do të thotë me realizimin e edicioneve është edhe ajo ndoshta mendimi që të arrijmë vetëdijsojmë edhe qytetarët që të bëjmë diçka do të thotë për një ambient më të pastër. Është vërtet që një ndër objektivat e festivalit është edhe rritja e vetëdijsimit, ndoshta të gjithë qytetarët për rritjen e praktikave të Gjelbërta në jetën e tyre të përditshme. Mirë po, si qëllim kryesor i festivalit është rritja e tregjeve të këtyre kompanive të cilat operojnë në Kosovë, mirë po edhe rritja e eksportit të produkteve të tyre edhe në jashtë Kosovës. Festivali organizohet në 3 komponente kryesore, është pavioni i Gjelbërt, në kuadër të pavionit bëhet ekspozimi i këtyre produkteve në kuadër në lajmit të cilat i përmenda më parë, po ashtu është edhe forumet e Gjelbërta, në të cilat flitet për temat të cilat përfshin trendet e sotit, mirë po edhe trendet që mendohet që do të kenë ndikim nga sektori Gjelbërt në të ardhmen. Do të jenë ekspert vendor dhe ndërkombëtar, të cilat kanë me tregu praktika të ndryshme, do të diskutohen tema të ndryshme, ndoshta mund të ndalim mandej në këto tema do të diskutohen vetëm me këta pjesëmarrës të cilët do të kanë aplikuar, apo do të jetë e hapur edhe për të tjerë të cilët dëshirojnë të marrin informacion?
edicionit. Gjithsesi, forumet e Gjelbërta zhvillohen kuadër të festivalit, janë gjatë tërë ditës me tema të ndryshme, janë të hapur për krejt të interesuarit, ata mund të marrin pjesë. Ditën e parë fillojmë prej orës 12 me panele deri në orën 16, ndërsa ditën e dytë të festivalit fillojmë prej mëngjesit në orën 10 deri në orën 16 po ashtu. Kisha me cekë se temat e festivalit për si vjet ka me pas lajmëri të ndryshme, mirë po do të fokusohem tek financimi edhe të ndërtimi i qëndrueshëm. Te pjesa e financimit mujnë me ardhë me informu për skemat të ndryshme që bankat private kanë për si kompanit private, mirë po edhe individ të cilët dëshirojnë të investojnë në kuadër të sektorit të Gjelbërt. Do të flasim për aftësimin që është i nevojshëm në kuadër të energjisë eficiente dhe energjisë të ripërtërishme. Po ashtu, pjesë ndoshta temë tjetër që do të diskutohet është edhe trajtimi i ujrave të zeza. Do të jepet një shembull e implantit të trajtimit të ujrave të zeza në industrinë e qumshtit. Janë shembuj konkret, cilët njerëzit mujnë me ardhë dhe me diskutu. Banka Bergji do të bëjë disa prezentime të disa projekteve të tëne, kështu që janë tema që përfshin të gjitha sektorët edhe jo vetëm politikë bërësit, mirë po mund të tema në interes shoqërisë në përgjithësi. Zotri Mekollë, ju do t'jeni pjesë e këtij festivali. Sigurisht ndoshta është hera parë ku po merrni pjesë dhe do të shpalosni një ide të cilën e keni realizuar dhe edhe sot në fakt ju udhtoni me të. Vetura juaj është ndruar në vetur nga dizel, do thot në vetur me bateri. Nga benzin po, në vetur me bateri. Ka qenë e vështirë dhe si ka qenë ideja në fakt e shëndrimit veturës tuaj në vetur me bateri? Ke pas problemi gjithë mas pare, do të të mjetët, pajisët cilat janë dashur dhe si e kanë pritë edhe rrethi kur i ke tregu që dëshiron me kontribu për një mjedis më të mirë dhe më të pastër? Pravërsisht se në këtë kohë vitin e kaluam, pata nisë me mendon këtë drejtim, me vetë faktin që jetojmë në Kosovë, do në rrethin Prishtinës edhe në qitë ambientin cilin e dim gjithë, çfarë është fatkeqësisht edhe ditë e fundit veç vrejt një ndotje shumë e madhe, më shtini me menu në drejtimin me si kështu mund pak ma let me rujt këtë ambient që kemi edhe eventualisht me përmisu. Sot e dim gjithë që veturat edhe e mbon nevojë edhe shërbejnë për nevojat përditshme. Domosdoja e përdorimit të tyre si për familje, si për punë, është thuj se çdo ditëshme, kështu që ideja ishte si me mujt e me rujt pak këtë ambient, mos me ndot njëjtën kohë përpos kësaj idesë mbrojtjes ambientin ka qenë edhe ideja e kostos. është shumë më lirë tani ma që sa kohë do të keni shëndru me bateri veturën tuaj dhe? Ka disa muaj, do që i kemi shëndru edhe veç kemi nisë me i bo kilometrat e para. Me të, vështirësit kanë qenë të mëdhaja, sepse mundësia për me gjetë pajiset cilat duheshin, këtu janë të vogla, për mos me thonë, as pak janë minimale, në fakt. Janë minimale dhe kemi bo qysh kemi mund. E sa në mirë po besoj që edhe qëllimi ka qenë që me mujt me bo një farmyrën një vetur me kostot përballueshme, me shëndru prej dizelit ose benzinit në një vetur e cila edhe shpenzimet i ka shumat ulta se sa veturat me benzin ose dizel, po edhe ambientin e ndotin shumë pak. Po funksionon mirë, zotri Mekolli? Po funksionon për momentin, jo aq, nështë asë kemi mri qëllimin final, ka qenë t'i bojmë 100 km me një mbushje, edhe s'kemi mund, mirë po kemi arrit deri në 50 km me bo me një mbushje, po besojmë që me shtimin e disa baterive, se për momentin vetëm 6 bateri kemi vendosë, mund mërim edhe aty, po besoj që nevoja është shumë e madhe. Mund t'a bëjnë gjithë? Po besoj që një numër i madh. Një projekt tillë, nëse më qytë, sepse ndoshta nuk është edhe lehtë për ta realizuar. Nuk është lehtë, po nuk është edhe pamundur. Domthonë nëse ekziston vullneti, atëherë edhe mund bëhet. Muj me thonë që përpos pasionit e si shfrytëzuesi i automobilave nuk kam qenë në njohës i thellë i tyre, po dëshira edhe vullneti, po sidomos edhe ndihma e një miku që muj me falenderu publikisht ka qenë Sami Ibrahimi që ka përkrahur se çdo
Qashtë edhe pjesën teknike ka realizuar, vetë ma shumë këtë pjesën elektrike. Është diçka që bëhet, edhe po besoj që është diçka që mundet me bëhet edhe një qytetar, kushtimisht me thonë mesatar kosovar, i cili mundet veturën ekzistuese 15 vjet deri 20 vite të vjetër, që ka shfrytzuar deri tash, e që zakonisht deri në këtë kohë shpenzohen motorët. Dhe është mjaft motivuese duke pas parasysh është edhe një kosto. Me shpenzime më të ulta në njëjtën kohë, po kontribuojnë për një mjedis më të pastër, apo jo? Gjithsesi, nëse kthejmë te kostot, për shembull këtu 50 kilometra na i bojmë me 15 cent rrymë shpenzuar. Domthonë, kështu që dallimi është shumë i madh, ose me llogarit 100 kilometra që po bëhet me 30 deri në 40 cent kushtimisht me thonë. Këto kemi para po mundësisht për njerëz të cilët kanë një veturë, edhe e shndrojnë në veturë elektrike, ka një kosto. Megjithatë që është pak për fillim, mirë po me vite ajo amortizohet ajo kosto në kursimin në derivatet. Po e cila bëhet më pasaj në anën tjetër. Po edhe në pjesë ndrruese. Elektromotorit cilin e kemi vendosur këtë veturën, prej pjesëve që shpenzuese i ka një 2 kushineta, që mujnë për 5 vite me qëndru mos me ndrruhe, edhe disa brusha që bajnë për 2 vite, po që kanë një koste jashtëzakonisht vogël ose pavrejtshme. Kështu që qëllimi është me mund, se kemi pas edhe asi që kanë thonë, po qëka e kemë si kësaj puna, i tash po prodhojnë edhe vetura të reja. E dim që po prodhojnë edhe vetura të reja. Po jo gjithë kanë mundësi ndoshta për me pas një veturë tillë. Me marrë një shembull, një Golf i zakonshëm me benzinë ose dizel kushton rreth 25.000 euro, po një Golf elektrik kushton 50.000 euro. Kështu që mundësit për pak veta janë spaku për momentin, e po besojnë në tarme, ndoshta bëhet diçka e rritet, po... Shpresojmë. Tanita, të flasim pak edhe për idetë cilat do të marrin pjesë në Green Festival. Pa më kështu nga të regoj zotri Mekolli për idenë e ti, që shëndrimin e veturës e ti nga benzin në bateri, por çfarë ide të tjera kemi? Ka ide inovative, ka ide interesante, dhe ka qenë vështirë ndoshta edhe me i selektu se cilat ide do t'jenë ndoshta më të mira, sepse e përmendë që një prej objektivave është edhe vendisimi për një mjedis më të pastër. Fillimisht kisha me thonë që kemi pas shumë aplikues të cilët kanë dashur me qenë pjesë e festivalit, mirë po për shkak të hapësirës të sallës nitëtore ka qenë pa mundur me i akomodu për 45 kompani në brenda sallës, por shpresojmë që vitin e ardhshëm kanë me pas përsëri vullnetin me qenë pjesë e festivalit. Përveç veturës së zotit Habib, kemi me pas edhe bagin elektrik, i cili është punu prej fëmijëve të Bonevetit, edhe ata do ta prezantojnë veturën, po ashtu do t'jetë kompania Tesla prezente në festivalin e Gjelbërt me baterinë e tyre, që është interes ndoshta të gjithëve me ardhe dhe me vizitu. Mirë po ka edhe start-upe të ndryshme që janë kompani që shumica prej tyre janë themeluar prej të rinjve, të cilët kanë ardhur me ide të ndryshme, sidomos në fushën e riciklimit, gjë që tregon që vendisimi vetëm ka fillu. Një ide tjetër shumë interesante është edhe prezantimi i kontinjerit të mençur. Është një kontinjer që është dizajnuar dhe prodhuar në Kosovë, i cili e bën selektimin e mbeturinave. Mjafton që na me shku me i hudh mbeturinat automatikisht në mënyrë digjitale, smart, pra do ta bëj ndarjen e mbeturinave, edhe gjatë asaj kohe sa na presim kemi me mujt me shfrytzu internetin për 10 minuta. Kështu që derisa jena të e prind hudhjen e mbeturinave dhe selektimin e tyre, mujmë edhe me shfrytzu internetin edhe mi bo një historie, mi tregu krejt njerëzve tjerë se hudhja e mbeturinave duhet bëhet në vendin e caktuar. Mirë, Tanita, tash flasim pak janë ide, po ashtu janë ide, po brenda këtyre do thotë edhe ide individuale, po edhe ndoshta ide grupore. Ka vetëm ide apo ka edhe projekte investuese që do të mund të realizoheshin në fakt me një kosto të përballueshme për ne? Shumica, jo shumica, po gjithë që janë pjesëmarrës, janë kompanitë të cilat tashmë ekzistojnë, tash e sa vite janë panele solare, janë materiale ndërtimore të cilat vetëm e kanë themelu ose e kanë
bazën e tregun e Kosovës, mirë po jo vetëm, ka kompani të cilat eksportojnë shumë jashtë Kosovës. E kemi Joa Solarin, e cila është kompani e cila bën prodhimin e paneleve solare, që është kompania më e madhe jo vetëm në Kosovë, por në gjithë rajonin. Janë kompani të ndryshme të cilat tash e sa vite veç e kanë marrë në industrinë e sektorit të Gjelbërt. Unë kisha me përmend këtu përveç kompanive tjera, do të ketë edhe aktivitete paralele të cilat do të jenë në kuadër të vëdësimit të qytetarëve. E di që kemi pak kohën e limituar, veç i kisha thonë. Po sepse e di edhe ke edhe një lidhje tjetër të drejtë për drejtë, sepse do doja ta zgjatja bisedën sepse ka shumë çka për të folur. Mu po m'vjeket se po mbesim, është e vërtet, po mbesim me disa informata të cungume, mirë po unë e kisha ftu gjithë interesumit me na ndjek faqen tonë në Facebookut, kemi ngjarjen aty edhe mundem mu informu edhe për datat e paneleve, edhe për panelistët kush do të jenë, kështu që i ftojnë edhe të jemë në pjesë e festivalit, mos të harrojmë me datën 30 dhe 31 tetor, i presim në sallën e tetorit. Faleminderit shumë për mundësinë. Zotri Mekolli, për fund, cili do të ishte mesazhi juaj, motivimi që do t'ju jepje në fakt shoqërisë tonë për të provu diçka të tillë? Vetëm shkurt sepse duhet më liru sepse keni lidhje tjetër. Po besoj që edhe përdorues, po edhe adhurues vetura ka, e sidomos të trit. Me këtë rast, unë e kisha përmend për post Teslës, cilën e njohim gjithë, sidomos për trit, i kisha përmend një emër, Imazh. Është një djalosh 30 vjeçar nga Kroacia, i cili ka bërë thujse revolucion në automobilizëm, sidomos në automobilat elektrik. Një djalosh 30 vjeçar, i cili ka rri sot me bëjë 600 punëtor. Më me thonë, punëtor se ata janë ekspertat gjithë, kështu që për trit është besoj një motivim i mirë, me fillun këtë drejtim, se është edhe ka të ardhme, edhe, si thash, mbrohet ambienti, se ambientin nuk mbrohet veç me një shkop magjik, apo veç me disa ndërtimtar ose disa solar, për pa mundu gjithë, se fundi fundit gjithë po jetojmë këtu edhe si benefitet, si damet, gjithë jemë shfrytzues tyne. Sigurisht. Unë ju falenderoj shumë që gjetët kohë jeni pjesë Imazhit, edhe pse ndoshta kishim minuta pak, do të kemi, po besoj mundësi që flasim, po edhe javës që vjen. Faleminderit shumë dhe ju uroj shumë sukses në punë. Ju mirëpresim kuadër të festivalit, ndoshta mundi me ju tregu më shumë edhe me po festivalin edhe pjesëmarrësit. Ndoshta kemi mundësi me po edhe idet aty për aty do të jetë edhe më i lehtë ndoshta edhe për ti komentuar ato. Faleminderit shumë. Të nderuar miqtë, tani do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga qyteti i Ferizajt, atje ku po mbahet festivali ndërkombëtar i teatrove. Atje kemi gazetarin Ahmet Maholle, i cili do të flasë me organizatorët dhe pjesëmarrësit e këtij festivali. Ahmet, apo më dëgjon? Po, Aida. Atëherë po e kaloj linjën tek ju. Po, mi mbrama Aida, mi mbrama për gjithë teleshikuesit e emisionit Imazh. Sonte këtu jemi në parateatrit Adriana në Ferizaj, ku po mbahet edicioni 49 i Festivalit të Teatrëve. Në këtë festival po marrin pjesë aktorë të ndryshëm nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia. Por për të na folur më shumë rreth këtij festivali, këtu kam afër drejtorin e festivalit njëkohësisht edhe drejtorin e teatrit Fatmir Hyseni. Zotri Hyseni, mirë se erdhët në emisionin Imazh. Mirë se erdhët ju në Ferizaj dhe unë i përshëndes gjithë teleshikuesit e emisionit juaj Imazh. Fillimisht na thoni se cila është rëndësia e këtij festivali? Po, është festivali i teatrit në Ferizaj e ka një trashëgimi kulturore e cila është 49 vjeçare dhe duke nisur nga ky aspekt është i vetmi festival në gjuhën shqipe i cili është i vjetër, nuk e bën vetëm vjetërsia, transition, po e bën edhe pjesëmarrja e jashtëzakonshme e trupave teatrore shqipfolse dhe pastaj është një trashëgimi e jashtëzakonshme e cila unë mendoj që në të ardhmen duhet që ky festival të ketë për kujdesjen e shtetit si institucion i veçantë i trashëgimisë së arteve skenike. Për rëndësinë e festivalit ndoshta është mirë që bisedohet më gjansisht edhe për shkak kulmtimeve të kaluara, sepse ky festival ka filluar në vitet e 70-ta, ka filluar si finalja ka ndodhur këtu, ka biseda, ka fjalë dhe ka kulmtime të tjera që janë bërë që ka filluar në 68-ën, mirë po fillimi i gjithë regioneve që kanë marrë garë në atë kohë ka filluar në vitin 70. Do të thonë është një ndër festivalet më të fjetra edhe në rajon.
Po më intereson të di se si po ecën rrjedha e këtij festivali gjatë këtyre ditëve, sepse di që ka fillu nga data 21 e këtij muaji. Po, është festivali rrjedha zakonisht është jashtëzakonisht mirë të shku, edhe përkundër sfidave që i ka një festivali i tillë, edhe përkundër sepse teatri është i gjallë dhe i vetmi arti i cili nuk është imponues, është me vetë dëshirë vinë publiku këtu, dhe kjo ndodh që kemi sfidat ndryshme mirë, po i kemi të i kalu, po kënaqësia më e madhe është që kemi publik të jashtëzakonshëm në Ferizaj. Kjo na jep atë vullnetin, na shton atë elanin që na këtë festival, ndoshta Ferizaj është rrit me këtë festival, janë rrit shumë gjenerata në këtë festival dhe rujmi me fanatizëm këtë festival në Ferizaj. Sa shfaqje janë prezentuar gjatë këtyre ditëve deri më tash? Po deri tash sonte është nota e 5, është mysafir sonte është Teatri Gjilanit me shfaqjen Erdhë Godoja në regji të Shkëlzen Berishës. Natën e parë ka qenë në Teatri Gjakovës me shumë zhurmë për asgjë në regji të Zana Hoxhës. Natën e dytë Teatri Tetovës ka qenë Një letër e humbur në regji të Kushtrim Bekteshit. Natën e tretë, më zgabofsha, ka qenë në Teatri Migjeni nga Shkodra me zonën e pritjes në regji të Fatës Berishës. Mbram kemi qenë ne, Teatri Adriana me UN inspektorin në regji të Erson Zimberit, sonte e thamë që është Gjilani. Pastaj nesër është teatri një koproduksion me ndihmë është një institucion i vedisimit bashkëkor dhe ndihmë ka bërë Teatri i Podojevës. Është ditë vere e Mrozhekut në regji të Naser Shatrollit, kurse natën e fundit do të jetë Art Polisi me shfaqjen Kanuni i gruas në regji të Adinda Morines. Po më intereson të di se sa është i gatshëm edhe publiku që të vi këtu për të shiku këta shfaqje që llogaritin që t'jenë goxha me rëndësi dhe cilat janë temat më shumë që trajtohen në këtë festival. Ne kemi përgjellë në ato forma që kemi temat ndryshme të aktualiteteve, mirë po ka pas prej dramës politike, satirës politike, kemi gjitha zhanret e teatrit dhe që publikut mos jetë monoton në gjatë 7 ditëve. Dhe besoj që ja kemi arrit qëllimin, sepse temat janë kryesisht aktualitetin në Kosovë, po edhe në rajon, po nuk e di, ndoshta për publikun është një sfidë e jashtëzakonshme që ne nuk kemi ulëset mjaftueshme për kërkesa. Do të thonë edhe për shfaqjen e fundit bileta nuk ka më shitje, sepse janë shit gjitha. Dhe kjo është një gëzim për teatrin, po njëherët është edhe një sfidë e jashtëzakonshme për menaxhimin, për kërkesat, sepse publiku dhe qytetarët kanë shumë kërkesa për me pa pjesë e festivalit. Ka edhe aktivitete të tjera përveç shfaqjeve teatrale nga aktorë të ndryshëm, nga vendet të ndryshme të rajonit? Realisht kemi aktivitete përcjellëse, kemi kryesisht argëtuese asaj, po kemi pas edhe promovimin e librit të profesorit të ndjer regjisorit Bekim Lumi, ka qenë në të martën, do të thotë me 23-ën, në orat 18 kemi bërë promovimin e librit të Shakespeare dhe Kanuni i Lek Dugaxhinit. Është një vepër e cila krahasimtare mes veprës Macbethit dhe kanunit, në kontekstin e Kanunit të Lek Dugaxhinit. Është një libër i cili do të na mundsoj neve edhe gjithë studentat tjerë që ta shohin një punim të jashtëzakonshëm hulumtues është kryesisht, dhe është një libër që ka pas nevojë shumë edhe Fakulteti i Artit, po edhe për gjithë teatrot shqipfolse, jo vetëm shqipfolse, do të thotë është një vepër jashtëzakonisht e madhe e cila i ndihmon edhe regjisorët edhe aktorët, po edhe krijues tjerë. Sa po përkrahen nga institucionet qendrore ose qoftë edhe niveli lokal evenimente të tilla? Festivali i 49 të barë kryesore ju bëhet komunës Ferizajt, edhe pse nuk është i komunës Ferizajt, ki festival është në barë kombëtar, përkrahet, prej komunës përkrahet jashtëzakonisht mirë, po mendoj në kuptimin e kapacitetit buxhetore, por prej qendrave tjera, prej Ministrisë Kulturës nuk është në trajtimin e duhur ki festival,
edhe pse unë kom kërku që të institucionalizohet dhe mos tjetë barra se komunës, po tjetë e shtetit Kosovës, pasi që në vitin tjetër e kemi 50 vjetorin e festivalit, dhe kur mendojmë që e kemi një 50 vjetër një festivali, një qytet ka qiri me një trashëgimi kaq të madhe të kulturës së artës skenike, atëherë qeveria duhet ta ketë parasysh këta. Kemi edhe sponsor tjerë, kemi në këtë vit edhe kulturën për ndryshime, të na kemi Raiffeisenbankën dhe Ministrinë e Kulturës. Do thotë pa këto nuk mbahet festivali, mirë po të kishmi buxhet më të madh, ne do të mendojmë që të bëjmë një masterclass që brenda shtative të shkruhen 7 drama, thirrmi autor të mirë të dramaturgjisë kombëtare dhe ndërkombëtare dhe të punojmë workshope të ndryshme dhe të bëhet edhe institucion vete, do të thotë festivali të ketë edhe prodhimtari të vetën, produksion të vetën. Ti kthehemi edhe një herë publikut. Publiku kryesisht është gjenerata më shumë e re, po gjenerata e mesme apo I kemi gjitha gjeneratat, është një publik, mos them që është I Ferizajt, po është publiku më I mirë në trojet shqiptare. Ata nuk e tham unë, e thojnë gjithë trupat pjesëmarrëse këtu, për arsye sepse është një specifik që reagimet e publikut në Ferizajt, gjatë shfaqjes janë aq sakta sa nuk mund njerëz tjerë me mendu që reagojnë në atë formë. Do të thotë është një publik I kultivuar sepse ky festival edhe e ka edukuar, e ka kultivuar publikun Ferizajaz. Edhe gjeneratat e reja ka shumë kërkesa, gjatë reportarit ajo vrehet shumë që është shtu numri I publikut në teatr dhe kjo është një gëzim për Kosovën, po është një gëzim edhe për ne gjithë artistët që ta kemi një publik të tillë sepse ajo na jep neve gjithat vullnet për të punuar për me paraqit idetë tona dhe kërkesat tona. Publiku në teatr është vetëm me raste si kjo festivali mbarkombëtar apo edhe rëndom ka? Është kryesisht që në festival dallon publiku sepse kemi mysafirë edhe për jashtë. Mirë po është shtu numri edhe në repertoarin e rregullt të teatrit. Kjo është ajo që na gëzon dhe është një rritje BG mirë për arsye se edhe teatri Gjilanit, edhe teatri Ferizajt e kemi një repertoar të rregullt dhe unë e shoh që kur të kesh diçka të rregullt, atëherë dhe publiku bëhet I rregullt. Dhe kjo na shtyn që na patjetër të insistojmë që të mbajmë repertoar të rregullt na për teatr, pra aq sa ka mundësi, sepse besoj që prej vitit tjetër do të kemi repertoar të më të rregullt, pasi që teatrat veç janë bën njësi buxhetore nëpër komunat 8 qendrat e Kosovës. Vite më parë, pas përfundimit të shfaqjeve, janë mbajtur tryeza, por jo edhe tash ka më shumë shkrime për pse tash s'ka tryeza ku debatohet ose ku je për mendimet, ku je për vlerësimet për çdo shfaqje. Jemi mundu në këtë vit që ta bëjmë këtë ndryshim me shkakun ndoshta që kjo është problem pak më I madh I analizës. Fakulteti I Arteve duhet të ketë edhe drejtimin e kritikës teatrore. Në atë moment kur ka një kritik të mirëfill teatrore, në atë moment na do të angazhojmë edhe kritikët e tillë në festivale. Ferizaj ka pas një traditë shumë mirë të kritikës debate, mirë po në kohën e fundit ishte problem sepse më njerë mas shfaqjes e kishe përshtypjet e para kryesisht të diskutojshin. Kurse kur të shkruhet është një analizë pak më e thellë dhe ne kemi nevojë për kritikët realisht kritikë shumë të mirë të, sepse ato na ndihmojnë neve që t'i përmirësojmë gabimet, po jo të gjendjes momentale, me njëherë aty për aty, atë është veç një emocion I caktuar që jepet, po nuk do të jetë edhe ndoshta edhe real. Po e provum këtë vit, unë besoj që në vite tjera do të kemi tërheqës, po do të kemi tërheqës kryesisht me njerëz të kritikës. Dhe kjo na pamundson ndoshta edhe buxheti sepse edhe ato kushtojnë, dhe kështu që jemi mundu që s'paku të kemi shkrime prej një autori caktuar I cili don të shkruan ato shkrime dhe ne e kemi caktuar këtë vit dhe ai shkruan shkrime për secilin shfaqje me emrin e vet. Domethënë edhe arti është subjektive sepse ka shije të ndryshme të shije në bazë shijes mirë, po jo edhe të kalon me diçka tjetër, sepse ne nuk mundemi që teatri të analizohet për njerëzve të cilët nuk mirën në këtë veprimtari. Po më intereson ta di se cila është performanca e aktorëve pjesëmarrës këtu prej gjithave treva, këtu që kanë ardhur për të performuar në këtë teatr. Pa shfaqjet janë nuk ose ma saksojni të kënaqur me performancën e tyre. Realisht unë jam shumë I kënaqur sepse
kemi pasën jashtëzakonisht konkurrencë në këtë vete, edhe po flitet që është një ndër edicionet shumë suksesshme dhe besoj që edhe sonte do të jetë një shfaqje që e kum pa, që është jashtëzakonisht e mirë. Besoj që me 5 shfaqje edhe me 6 shfaqje, 7 shfaqje ka zhanre të ndryshme dhe kjo është shija, dikujna i pëlqen një dram, dikujna një tragjedi, dikujna një tragjikomedi, po na i kemi sjell gjitha zhanret dhe besoj që për këtë shkak edhe është shumë i suksesshëm sepse jemi munduar që t'i kemi gjitha shfaqjet më të mira të prodhimeve të produksioneve teatrore shqipe. Edhe pse ka pas rast kur për shembull teatri kombëtar ka anuluar shfaqjen, nuk e di arsyen, po t'ishin edhe ata, po t'ishin edhe teatri kombëtar i Tiranës, normal që ndoshta do t'ishte edhe më mirë. Po nuk do të thotë që veç teatrët kombëtare bëjnë vlera ose bëjnë shfaqje të mira. Në këtë rast u pa që edhe teatrët tjera kanë vepra të jashtëzakonshme. Festivali do të vazhdojë edhe vitin që vjen, do të ketë prapa po thjesht do të zhvendoset ndoshta ndonjë vend tjetër, e pse jo ndoshta edhe vendet e tjera apo në hapësira tjera shqiptare. Jo, ne do të arrujmë festivalin në Ferizaj, sepse këtu ka fillu, këtu do të zhvillohet, ne do të zgjerojmë festivalin 50 vjetor, do të mundohemi që në këtë vit kemi fillu përgatitet për 50 vjetorin, dhe do të jetë një ngjarje e cila Kosovës i ka mungu, sidomos në festivalet e teatrave, sepse është shumë vështirë të organizosh festival teatrove, për arsye të njerëzve, pjesëmarrës së njerëzve, pjesëmarrës së trupave, sepse një trup më së pakti ka 30 deri në 40 artistë që e përbëjnë një trup, dhe kjo të sjell edhe shpenzime plus, mirë po ne do të mundohemi që në 50 vjetor festivali të shtrihet në disa teatra, nuk po i përcaktoj para kohë, po që ta shijojnë këtë festë edhe në qytete tjera, edhe besoj që në vitet e ardhshme duhet mendojnë edhe shteti, edhe të tjerët se ka ky teatr shkon. Është e mirë që të kemi edhe shfaqje ndërkombëtare të rajonit, që t'i krahasoj me veprat tona kombëtare me veprat e huaja dhe aty atëherë merr edhe shtytjen dhe një gardë, një konkurrencë të artit me të tjerët. Cili ishte paraqitja e shfaqjeve nga Shqipëria dhe Maqedonia? Po, është teatri Shkodrës me zonën e pritjes, regjisori ka qenë kosovar, është Fatos Berisha, dhe teatri të Tovës është një letër e humbur me një regjisor jashtëzakonisht mirë dhe ai me prejardhje nga Kosova, Kushtin Bekteshi, janë regjisor të cilët punojnë jashtëzakonisht mirë dhe pritje këtu në Ferizaj i ka befastuar dhe ata. Publiku i ka befastuar ata me pritjen që kanë bërë këtu. Mos them që ka qenë mirë që të jenë këtu ata sonte dhe ata ta thonë atë emocion. Ka pas aktore që ka thënë që 30 vjet nuk i kam përjetuar këtë emocion me këtë publik, me këtë lloj publiku. Faleminderit që ishe pjesë e Imazhit. Faleminderit për juve. Të nderuar shikues, tani do të kemi drejt për drejt po ashtu me drejtorin e teatrit Gjilanit, Erson Zymberi. Mirë se erdhe Erson. Mirë mbrëma, mirë se u gjeta. A ju pëlqen festivali? Po, natyrisht është një atmosferë e jashtëzakonshme që mbretëron në Ferizaj. Për mu nuk është domethënë edhe hera e parë që vizitoj këtë festival. Ka kohë që jam pjesë ose programit artistik të festivalit, ose edhe si vizitor i rregull, si regjisor për shkak kërshërisë që zgjohen shfaqjet me të cilat prezantohet ky festival edhe natyrisht për shkak të publikut që është i jashtëzakonshëm në kuptimin e vizitave të teatrit dhe normalisht për shkak të interesave, marrëdhënieve që kemi si teatro dhe si artist. Ju mbrëm keni pas një shfaqje, nëse s'gaboj unë inspektori. Çka trajton tema e mbrëmshme në shfaqjen tuaj mbrëm që e keni pas? Po, shfaqja quhet UN inspektori, pra jo unë inspektori, po UN është inspektori i Kombeve të Bashkuara ose shkurtesat për United Nations. Është një shfaqje që në fakt një adaptim prej revizorit të Gogolit, në këtë rast vjen adaptimi prej një dramaturgu, regjisori dhe drejtori artistik të një teatri shumë njohur në Angli, që është David Farr, i cili i qëndron besnike dhe domethënë origjinali të veprës, por normalisht e adapton në një rrethon në Ballkan. Pra, dhe kjo ka qenë vepra kryesisht e cila ka trajtuar një temë të një qeverie të korruptuar,
me ministrat korruptuar, me po cilat gjithmonë në një formë të groteske apo humorit vinë pa edhe loja e aktorëve dhe grackat në për cilën personazhet si presidenti i kësaj shfaqje bie dhe normalisht përfaqin imoralitetin e shoqërisë së Ballkanit në përgjithësi, e pse jo edhe të vendit ku ne jetojmë. Si u prit nga publiku? Reagimet kanë qenë mjaft mira, unë në fakt kjo është nëse zgaboj repriza e 4 ose e 5 që kemi pas, e kemi muajin tjetër do të shkojmë edhe në Teatrin Kombëtar të Kosovës, në Ferizaj premiera ka qenë, mandej kemi qenë edhe në Gjilan, komentet janë fantastike, edhe normalisht dje edhe publiku me reagimet e tij ka dëshmu që i ka pëlqyer shfaqja është 2 orë gjysmë më gati dhe i ka mbajt ata në një kërshëri edhe në një interesim të jashtëzakonshëm, me një pauzë në mes dhe ata prapë kthehen e vazhdojnë shfaqjen e shohim. Sa keni pas përkraje institucionale nga Gjilani për këtë shfaqje dhe për shfaqjet e tjera që keni pasur sigurisht këtu në Ferizaj? Shfaqja është prodhim i teatrit Adriana të Ferizaj, pra këtu nuk ka të bëjë kurrë teatri i Gjilanit, është prodhim ekskluziv i teatrit Adriana dhe është përkrahur nga Ministria për Kulturë dhe Sport dhe normalisht nga Komuna e Ferizajt, po unë si regjisor i pavarur që jam, zakonisht ftohem nga teatru të ndryshëm dhe bashkëpunoj me projektet i detë mia artistike. Në këtë rast kam qenë i ftuar special ose i ftuar i teatrit Adriana dhe në bashkëpunim me ta kemi realizuar shfaqjen. Po më intereson ta di pse zgjodhet pikërisht këtë temë, temën e natës së mbrëmshme të kësaj shfaqje. E thash edhe më herët, ndoshta që revizori i Gogolit, po edhe adaptimi i David Farr është shumë koherent me aktualitetin me të cilën jetojmë. Për dika mundet me qenë i dhemshëm, po për dika mundet me qenë shumë i prekshëm, sidomos për neve qytetarë që jetojmë këtë shoqëri dhe që ballafaqohemi me probleme me të cilat janë ballafaquar edhe aktorët ose personazhet në fakt të këtij teksti. Dhe kjo më ka zgjuar një interes që shumë lehtë mundet ky tekst me komuniku me publikun, me shoqërinë tonë, edhe normalisht janë probleme të cilat duhet me u adresu edhe në mënyrë artistike, sepse kur një problem thuhet edhe përmes skenës së një teatri, pra ajo është një zonë, një thirrje për ndryshim, një thirrje për diçka që duhet që ne si shoqëri të reflektojmë dhe të reagojmë përmes formave të ndryshme për shkak gjendjes ekzistuese të cilën e kemi. Teatri Gjilan, gjithsesi aktorë nga Gjilani edhe sot do të performojnë. Me çfarë shfaqje, për çka bëhet fjalë? Po, Teatri Shtetit i Gjilanit sonte është prezent me shfaqjen e Erdhi Godoja, një tekst nga një autor Daniel Kurzon me regji të Shkëlzen Berishës. Është një tekst, një parodi absurdiste, pra e absurdit, e cila është shumë interesante nga fakti që pikrisht aty ku përfundon vepra e famshme e Godos, duke pritur Godon e Beketit, në fakt, fillon Erdhi Godoja. 2 personazhet kryesore, Vladimiri dhe Estragoni, cilët në vazhdimsinë e ekzistencializmin e vet vazhdojnë të presin shpëtimtarin e tyre. Në këtë vepër ai vjen, pra Godoja vjen, edhe mandej ata e shohin këtë shpëtimtar si diçka të jashtëzakonshme, po në fund arrin me kuptu që asaj nuk është shpëtimtari i tyre, po këta janë vetë në kërkim të domethënies, jetës, ekzistencës edhe pikpyetjeve që shtron shfaqja. Faleminderit që ishit pjesë e Imazhit. Kurrë, faleminderit për ftesën. Të nderuar shikues, Aida, ne këtu po e kalojmë linjën tek ju pas një lidhje drejt për drejt në festivalin kombëtar të teatrove që po mbahet në Ferizaj. Deri atëherë, për ky festival ka filluar me datën 21 dhe do të mbarojë me datën 27. Pra kemi edhe 2 ditë ku qytetarët e Ferizajt mund të vinë dhe të shikojnë shfaqje të ndryshme. Faleminderit, linja për ju. Faleminderit shumë, po besoj kemi pas kohë dhe ti me ndjek ndonjë shfaqje me qenë se je në Ferizaj. Faleminderit shumë për të lidhje të drejt për drejt. Atëherë të dashur miq, që këtu edhe po e përfundojmë emisionin Imazh për sot me këtë lidhje të drejt për drejt të cilën na e solli Ahmeti nga Ferizaj. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe uroj të keni një vikend të këndshëm. Deri të hënën, mirëmbëjtje.